A i flamuri, dje, ishte që i mblodhi të gjithë. Nuk ishin flamurit e pësës, nuk pashtë në një flamur rilindje. Okej, okay, këshin shkruar e di të duam diku në për bluza, në base janë personale, kush e di mund të jenë dhe të logaritur, apo nuk ka rëndësi, nuk ishte ajo që mbizotëron të. Ajo që mbizotëroj, dje ishte flamur i kuqezi. I këtyre fëmijëve, ishin fëmijë të lindur në Greqi, flisnin sa greqisht edhe shqip. Ishin vajza të reja, ishte shumë e bukur një moment, ta të rinj që po qeshin me të madhe, nuk po dëgjonin në fakt Ramën ndërsa fliste, por në një moment kur i gjithë salla shpërtheu, çuan dhe ata dhe shpërtheu e gjitha. Dhe unë që duke provokuar i pyeta nga vini nga në autobusa nga Tirana, se kjo u krijua në mediat tona që me autobusa po shkohet, po vjet. Po, thënë ata, jemi shqiptar të Athinës. I thash, jo, nga vini nga Tirana këtu, jo jetojmë këtu, thënë, jemi në gjimnaz. Ishim gjimnazist, dy për e tyre, po puthëshit në nuk e vranë mëndjen për të bashkuar grupit që brohoriste, po pjesa tjetër u bashkuar në një përqafim brohoritës për Shqiprin. Asaj Shqiprie, në Greqi, të diasporave më të mdha, më të përçmuara, më të keqtrajtuara në gjithë kryeqytetet europiane, i ul në gjunjë kryeministri shqiptar dje, duke i thënë faleminderit që mbijetove, që adole, që ndave bukën me ne kur s'kishim. Dhe ne do ndajmë ëndrat me ty tani që kemi. Sepse është kryeministri një vendi më të fort, më të zhvilluar, më të përmirësuar, më të ndryshuar me 1001 probleme, por po aq të ngjashme me Athinën. Ata e kanë më të sistemuar dhe më të organizuara rrugët e tyre dhe rrugën e tyre. Por ne jemi gjithashtu në rrugën drejt Evropës dhe njerëzit tanë atje nuk janë më njerëz pa Zot. Ai flamur është Zoti i gjithëve. Ai flamur që na mblodhi në një emocion të përbashkët dhe pavarësisht nëse do themi a bëri mirë as bëri mirë, këto janë pyetje të tej kaluara, çështë vërtet as siç është e tej kaluara çështja Bejleri. Dhe qytetërisht u te kaluan brenda 2 orësh nga ora ku zbriti kryeministri në momentin që i pi përsëri në avion, sepse pak ishte koha kur ai qëndroi në Athinë, zbriti rreth orës 11, bëri takimet dhe u nis përsëri në Shqipëri. Deri në momentin që do bëj takimi, askush nuk e dinte. Kuptohet që ishte zym të rrugët bosh të Athinës, ndërsa kishte vetëm makina policie, dhe ato të kryon një ide në një mundësie provokimi, një mundësie përplasje, një mundësie diçka do ndodhi. Dhe në mendjen e se cilit ishte përse shkon, përse provokon, përse duhet të bëj këtë, ja për atë e bëri. Dhe me sa duke dinte diçka që jo të gjithë gazetarët e dinte, jo të gjithë të tjerët e dinin, mbase as ata vetë nuk e dinin, mbase jo çdo njëri që doli nga shtëpia dhe vajti në takim me flamur nuk e dinte që priste. Mbase asë ne gazetarët, ju mbase po nuk e dinin fare, kur vajtëm dhe u ballafaquam me këtë, çfarë pam, momenti vajtjes në podium dhe të shikoje ata flamuj, atë sall, atë ovacion ishte wow, ishte e jashtëzakonshme. E pra, po flet një njerëz që ka treguar Athinën në 360 gradë, ka treguar Greqinë në të gjitha korat, në të gjitha mënyrat. Un kam qenë pafund në Athinë, Selanik, kam qenë Filat, kam qenë Paramithi, kam qenë në Park, kam qenë në Art, kam qenë në Evron Greke. Kam treguar në çdo moment një histori nga shqiptarët e Greqisë. Të vajtur hershëm e të vajtur vonë, të përçmuar, të nënshtruar, të mbijetuar, të Zot, të mirë, të jashtëzakonshëm. E nuk e dija që ajo të ndodhte. Ajo ndodhi dhe nëse Rama ishte aty, ajo që përgjigja e duhur. Po, ishte se duhet ishte. Ishte sepse duhet ta kapitalizonte ato 500.000 shqiptarë të Greqisë, të cilët tashmë janë kapitali ynë më i madh. Jo thjesht i të ardhurave, jo thjesht i remitancave, po kapitali i fort i një vendi i cili është përndar në shumë shtete. Ne jemi kudo. Kudo janë shqiptarët, ka Shqipëri, një Shqipëri më e fort, një Shqipëri më e madhe, një Shqipëri që ka zot flamurin. Dhe flamuri i të shqiptarëve ishte dje aty që valviste. Dhe kjo është gjë më e rëndësishme. Që flamuri i shqiptarëve ishte në sallë pa frikë, ishte pa fund, ishte pa dallime. Të gjithë ato
mira celular që donin të gjironin, që donin të fotografonin, që donin të fotografonin atë moment për ta mbajtur përgjithmonë në mendje. Unë isha njëri prej tyre që qëndrova diku për ta fotografuar, ndërsa i gëzohesha jashtëzakonisht atë momenti që u duk sikur erdhi befas, po jo, janë dashur 33 vjet që të vinte. Që të vinte ashtu siç erdhi, madhështor, me një flamur kuqësi. Dhe për fat të mirë, ishte aty flamurit gjithë shqiptarëve. Dhe për fat të mirë, njerëzit që ishin në sallë i përfaqësonin të gjithë. Nuk ishin vetëm njerëz të Ramës, njerëz të rilindjes. Ishin shqiptarët që mund të duan Berishën ende, që pëlqejnë metën, ku diun politikën e opozitës në kërkim të një lideri. Ata mund t'jenë të djathë, ata mund t'jenë pak naqur me Partinë Socialiste, me gjithë të drejtën, se në fund fundit as vot, as pronë, nuk kanë prej kryeministrit aktual. Por ama, patën fjallën, ndo njerë fjalla është e forte dhe madhe. Fjalla që të thotë ti nuk je shërbëtori dikurshëm, ti e po aqë zotë në këtë vënd, bashkë zotë me tjere. Fjalla që të thotë iku koha, kur caja në fendikojnë e sa sklever. Të gjitha dhe njërës i kam bërë vetë, i kam bërë paramën, i kam bërë fare paramën, por ama vedien e kryon duke qenë bashkë, dhe vetëm një bashkëpunim, dhe vetëm një skuadër si ajo që ishte dje atje, mund të të ndimojt kryosh vedien. Andaj, ditë si ato janë të rëndësishme, ditë si ato, nuk kanë nevoj për të ndarë, a borizanët e Ramës, edhe kundështarët e Ramës, edhe tregimtarët e Ramës, asë nuk ka nevoj fare. Ditë të tila nuk ka nevoj për tregimtarë, ato janë vetë tregimi. Ditë të tila nuk ka nevoj për kronikanë, ato janë vetë kronika. Gjithë shka tjetër, pastaj do ndahet në ditën para mitingut dhe pas mitingut. Kur ka ndodhur, para apo pas mitingut? A që rëndësishëm, dhe që historisht ishte a i taki. A i tha dhe ata që do një të aprishni, nuk e gjetën në guzimin, se nuk është kollaj, ndoj njerë, ti nuk e di që farë të pretë, kur shikon një salë të tilë, me aqë shumë flamuj, me aqë shumë njerës, me aqë shumë entuziasm, e këtë të vështirë ti dalë është balë. U folë shumë dje që do din njerës që do prisni në Ramën duke kundushtuar, duke me parula, po s'kishte. Ishin vetëm 10 vetë, më shumë kishte policëve thyre dhe 10 vetë me një paru, që donin të tregonin që ti qëfar bërë për Belerin, po nuk ja dolen dot, nuk ja dolen, sepse sala ishte bi gjithë shka. Unë flasë tani dhe më tuket ende e pa mundur që e kam parat salë, dhe po flasë për momentin e parë, momentin kur u balavaqova me një salë që bërtiste pa fund, këndon të himnin, valviste flamurin, dhe për sërin nuk arrija ta besoj, dhe thosha, ndoshta kanë harë për noizin, se na shkruar ideja që e duan shumë, dhe mbas edhe duan, po jo. Noizi këndoi një këngë dhe u largua, nuk pashte njëri të kërkonte të bënte foto me Noizin, ose ta kërkonte të mbyllte mitingun, nuk ishte. Ishte flamuri qendra e së gjithës. Ishte njeriu që ul në gjunjë, i ul në gjunjë. Do thon, atë veprim kushdo kryeministri që ta kishte bërë, do bëhej befas kryeministrit të gjithëve.